jemi në studio në rubrikën Opinion, do të flasim në fakt për një çështje të shumë përfolur, për atë mos arrestimin e Klement Balilit, të cilësuar si Escobar i Ballkanit. Mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare është pranuar tashmë nga presidenti, mbetet për të vendosur data dhe ora për të folur për gjitha këto. Me ne në studio është Artan Hoxha, gazetar investigativ, drejtues i emisionit Xhungël. Përshëndetje, mirë se erdhët. Shëndetje. Mirë se erdhët. Pse ka ardhur kaq vonë kjo kërkesë e Zotit Meta ndaj presidentit Bujar Nishani për ngritjen e këtij Këshilli Kombëtar të Sigurisë? Atëherë, në pamjet parë, domthonë duket si anormale kërkesa. Anormale kërkesa dhe anormale, domethënë qëllimi. Pra që të thresë Këshillin Kombëtar për sigurisë, autoriteti më të lartë në vend, do të jetë një ngjarje madhore. Dhe sigurisht, rasti konkret është një çështje e rëndësishme, por më tepër është një çështje policore dhe penale. Pavarësisht akuzave të ndërsjellta politike për shkak të përfshirjes apo interferimit në këtë çështje të personazheve politik, të forcave politike, të vetë personit në fjalë i cili ka interferuar, është një personazh shumë i rëndësishëm në jetën shoqërore dhe politike në zonën e Saranës dhe Delvinës, ku dhe operon, dhe ku sigurisht ka ndikuar fuqishëm në fushatat elektorale të viteve të fundit, dhe po ashtu ka marrë pjesë, ka vendosur njerëz të tij të afërt, pra janë vendosur dhe drejtojnë njësi administrative, që janë njësi administrative të rëndësishme, nuk janë pra njësi administrative të cilat do t'i merë, do hënë, nuk mund t'ja anashkalosh. Gjithsesi, një përgjigje në lidhje me pyetjet që bëtë ju, dha paka shumë diku mbas drekët sot me Zoti Vasili, deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, i cili deklaroi që kërkesa e kryetarit të kuvendit, Ilir Meta, është bërë mbas një takimi në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në mbas një kërkesë të Shtetet Bashkuara të Amerikës? Jo, mbas një takimi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, me një personalitet shumë të njohur, që ai e cilësoi njeriu më i rëndësishëm në luftën kundër narkotikëve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe ai në takimin që kishte patur me kryetarin e kuvendit, midis çështjeve që kishin folur për Shqipërinë, dhe kishin thënë dhe kishin mbështetur Shqipërinë në luftën kundër narkotikëve, në veçanti kishte theksuar çështjen e rastin Balili dhe kishte kërkuar që autoritetet shqiptare dhe Zoti Meta po ashtu të ushtronin të gjithë ndikimin e mundshëm në mënyrë që ky person të arrestoj dhe të vijë para autoriteteve për të gjykuar në lidhje me atë që tashmë njihet si çështja e Escobarit Ballkanit, pra është një nof që mediat greke kanë etiketuar Zotin Balili. Pra, lidhur nga kjo, nga mbas të takimi, si sa Zoti Vasili, me të ardhur Shqipëri, Zoti Meta ka ndjekur të procedurë. Ishtë drejtuar me një letër, kryetarit shtetit, pra presidentit Republikës, edhe përse më thash edhe herë nuk më duke normale, ka 100 mënyra tjera komunikimi, aq më tepër kryetari i kuvendit që gjithmonë i ka mbajtur relata ndryshe nga kryeministri që e ka shfaqur haptazi në shumë momente mosdakordsi me presidentin, po. Kurse kryetari i kuvendit ka 100 mënyra tjera. Megjithatë, kjo pjesë është bërë, me sa kuptoj unë dhe me sa po shoh, domethënë, për të si them, të paktën mediatikisht, publikisht, për t'i dhënë të kuptojë opinionit që Klement Balili nuk ka mbrojtje politike pra nga kjo forcë politike, nga Lëvizja Socialiste për Integrim, përfaqësuesi të cilës ai ka qenë në administratën shtetërore në Saranë, dhe po ashtu nuk ka mbrojtje politike dhe imunitet politik nga kryetari i kuvendit Ilir Meta apo dhe pjesëtarë të tjerë të rëndësishëm të kësaj lëvizje. Dhe duke dashur të përcjell këtë mesazh te publiku, te gjithë qytetarët, kryetari i kuvendit ka gjetur këtë lëvizje. Pra ai është drejtuar presidentit të Republikës dhe është fakt që tashmë presidenti ka pranuar atë kërkesë dhe Këshilli i Sigurisë do të mblidhet, që është një rast i unik, i veçantë, tepër i rrallë, nuk është mbledhur për ngjarje të tjera më madhore, jo thjesht për ngjarjen e Lazaratit, për policia bëri një vit, një javë luftë, apo për rastin e po nëse kujtoni për aktet terroriste të cilat ndodhin në Tiranë, vendosjet e minave që zgjatën për rreth 2-3 muaj rresht dhe vendosën terror të gjithë opinionin vot. Ndoshta atëherë nuk ka ndërhyer Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo, ka një gjë që duhet të jemi korrekt. Pra kjo histori ka nisur në majin e vitit kaluar. Dhe nga maji i vitit kaluar dhe deri tani duket paksa anormale që Agjencitë e Zbatimit Ligjit me gjithë kërkesat e vazhdueshme, madje edhe me deklarimin publik, gjë që nuk ishte normale dhe kjo, të ambasadorit amerikan, i cili në një tryezë ku ishte prezent dhe kryetari i kuvendit dhe
personalitetet tjera të vëndit, e përmondi këtë rast dhe kërkoj që Kelment Balili të arrestoj nga autoritetet shqiptaret, mos i jepe i mbështetje, imunitet, nga kushdo që kishte mundësi të bënte këtë gjë në favor të ti, se ndryshe do të kishte pasoja të rënda. Aktualisht ndodhemi në këtë situatë, ditët e fund, po nëse e keni vënë nga fillimi, përmendja, unë kam dalë disa herë në media me këtë rast, qysh në momentin e parë, dhe gjëja që të bjen në sy është kur aktivizohet çështja Balili, zgjat 2-3 ditë dhe pastaj shuhet ka një heshtje totale. Pastaj papritmas ka mas 3-4 muajsh del prap. Ka një zhurmë të madhe pastaj kalojmë në një heshtje të madhe. Edhe në rastin konkret, edhe për faktin që kjo çështje është përdorur dhe për motive pra politike, ka palë të ndërsjellta, kemi par debatën parlament, kemi par opozitën që akuzon majorancën, pjesë të majorancës që akuzon njëra tjetrën në lidhje me këtë histori, kemi par informacione, publikime të dala në media tona, në media ndërkombëtare dhe dashur pa dashur, Kelment Balili tashmë është bërë një lajm dhe një personazh nuk mund anashkaloj dot asnjëri tjetër. Ndërkohë që mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare natyrisht do të ketë shumë konsum politik për atë që do të prodhoj. Nga ana tjetër, shkojmë tek rasti konkret, policia ka lajmëruar disa herë operacione për kapjen e Kelment Balilit dhe her pas here në media kanë dalë video apo foto të cilat kërkonin tregonin që Balili është shfaqur her pas here pikërisht në territorin e Republikës së Shqipërisë në zonën e Sarandës apo zona tjera. Sa të besueshme janë këto informacione që qarkullon? Atëherë një pjesë mirë të operacioneve policore, por mos thotë që po thoj gjithë operacionet policore e kemi nxjerr ne dhe këtu, kam qenë në këtë studio dhe kam deklaruar që si kanë, sepse për shkak edhe të fshehtësisë së këtyre operacioneve, të mbajturit sekret nga sepse janë besuar një trupe policore e cila vepron zakonisht në heshtje, siç është skuadra operacioneve speciale, dhe operon me mjete të kamufluara civile, madje edhe trupat janë në shumicën e rasteve përveç kur ndërhyjnë në operacion që mbajnë një fshfshë identifikimi, da. Vetëm ajo lexon policia. Pjesa tjetër pastaj është një trup krejtësisht civile, e cila mundohet të penetrojë në këtë formë për të patur sukses. Jam përpjekur në të gjitha rastet që kanë dalë dhe foto apo video të publikuara dhe nga opozita, ti bëj identifikimin, sidomos për kohën kur janë bërë ato, dhe a kemi të bëjmë fiks me personin Kelment Balili, i cili njihet edhe me Nofkun Keli. Dhe në fakt, në herën e fundit që kam qenë këtu, në muajin dhjetor, mos gaboj, fillimin e muajit dhjetor, kam deklaruar që për Kelment Balilin jam bërë 4 operacione. Deri në atë kohë. Dhe në të katërta rastet, policia kishte patur informacion për vend qëndrimet e tij, pra për baza, apo për mjetet me të cilat ai lëviste, dhe në gjitha në të katra këto operacione, kishte dështuar, sepse jo thjesht për shkak të rritit të informatorëve, organizimit që ka, rritit shoqëror që ka zoti Balili, por me sa duket edhe për shkak të informacioneve që kanë rrjedhur nga brenda strukturave policore, duke çuar në raport e vigjilence Kelment Balili në mënyrë që ai të shpëton operacionet policore. Nga muaji dhjetor që unë kam qenë për herë të fundit dhe deri sot, jam bërë në dijenin time të paktën dhe 4 operacione të tjera. Pra jam 8 operacione deri tani që është tentuar arrestimi i Kelment Balilit nga skuadra operacioneve speciale, por nuk është bërë mundur kapja e tij. I thoni që ka rritur informacione? Atëherë, operacioni i radhës, mbas atyre 4 parave që kanë publikuar, është bërë në një zonë në Saran, ku mendoje që ai mund të qëndronte, pasi në atë zonë, më saktësisht në atë banesë, dhe rrotull saj ishte parë që të kishte mbrojtje, pra të kishte persona të cilët kujdeseshin që aty të mos afrohej njerëj, mos ekspozoi banesa dhe gjitha, nuk pati rezultat. Operacioni tjetër është bërë në Fier, në qytetin e Fierit, po ashtu në një zonë ku mendohet që janë bashkëpunëtorë të Kelment Balilit, kryesisht persona me cilët ai mund të ketë bashkëpunuar në aktivitetin që ka patur edhe për cilën akuzohet, pra për trafikimin e lëndëve narkotike, apo njohje të tij të vjetra. Edhe këtu ka informacioni i cili ka ardhur në dijenin time edhe nga vende partnere të cilat janë të interesuara në lidhje me këtë çështje, hetimin dhe zbardhjen e kësaj çështje. Edhe në Fier nuk u bë mundur që të arrestojë Kelment Balili dhe dy operacione të tjera janë bërë në Tiranë, ku Kelment Balili dhe familjarët e tij kanë banesa,
kanë apartamente, kanë pronë atyre në kryqë qytet, dhe është tentuar edhe në këto dy operacione që të arrestohet Kelmend Balili, por nuk është bërë mundur. Atëherë çfarë ka ndodhur? Fakti që janë bërë disa operacione brenda një kohe kaq të shkurtër, pra brenda një muaji e gjysmë, në disa zona të vendit, dëshmon që Kelmend Balili nuk ka ikur nga Shqipëria, ndodhet në Shqipëri. Fakti që nuk ka dalë në Shqipëria, pra provohet nga informacionet që i kanë ardhur policisë shtetit, nga informacionet që vendet partnere i kanë ofruar policisë shtetit. Dua të kujtoj që policia e shtetit është adresuar për ndim në rastin konkret, si ndim logistike, pra pajisje speciale, survejimi, përgjimi, si dhe informacion, shërbimit Amerikan kundër drogës, DEA, ma di oficerët të DEA-s e kanë vizituar sëri Shqiprin, jo thjesht për shkëmbyrë informacion, po ashtu ishtë drituar dhe autoritetet policore greke, të cilat kanë servirur përgjime apo informacion që ato kanë patur sidomos në lidhje apo kontakte të tjera në territorin e Shqipërisë të Kelmend Balilit. Deri tani kërkesa që është paraqitur shërbimit amerikan të antidrogës nga policia shqiptare për pajisje speciale, survejimi është pranuar, por ende nuk kanë ardhur. Nuk kanë ardhur të pajisje, mbase vinë në ditën e vijim. Dhe tjetra është që Kelmend Balili gjatë kësaj kohe, edhe nga informacionet e vendeve partnere, rezulton që nuk ka dalë nga territori, ka dhe i fakt tjetër që e shtyn atë të mos dalë nga territori, sepse nëse ai kapet në zbatim të urdhrit të Interpolit në një vend bashkimit evropian, ai automatikisht ekstradohet në drejtim të Greqisë, ku do t'i ndështrohet një procesi i cili do të ishte shumë i pafavorshëm për të, në rast se ai do të arrestohet brenda territorit shqiptar, dhe duke qenë se Shqipëria nuk ka marrë vesh ekstradimin me Greqinë, atëherë dosja kundër tij do të sillej në Shqipëri dhe do të gjykohej si mbas legjislacionit shqiptar, dhe ai do të dënohej, dhe dënimin, nëse do të dënohej, do ta vuante në Shqipëri dhe nuk do kishte mundësinë pra të ekstradojë në Greqi, gjë të cilën ai ishte interesuar tashmang, pasi edhe në deklaratën publike që ka bërë Balili gjatë kësaj kohe, ka edhe avokati i tij, kanë thënë që procesi kundër tij në Greqi është një proces pa prova dhe pa elementë të cilët e fajsojnë atë. E gjitha kjo ngjarje ngjan si përngjanje telenovele, themi. Ju that shumë çështje të rëndësishme folët, por shumë çështje të rëndësishme lidhur me këtë ngjarje, po në fakt në thelb duhet kishte një shpërblim për kapjen e Kelmend Balilit, të cilësuar si Escobar i Ballkanit, kudo në botë, nëse bëhet fjalë për kapjen e njeriu të rëndësishëm narkotrafikant, ka shpërblime. Është kjo është një pyetje shumë naive në thelb. Po, është pyetja çdo pyetje është ka rëndësinë vet. Çdo pyetje është e drejtë. Atëherë, para se të kaloj pyetjet, do të shtoj diçka që mos harroj. Dyshohet dhe informacionet që ka ardhur nga vendet partnere që organizata e cila mendohet që të jetë financuar nga zoti Balili ka një bazë të vetën edhe në qytetin e Fierit, madje kjo linjë dyshohet që të jetë angazhuar më shumë me trafikimin e drogave të forta. Do të kujtoj që vazhdojnë të jenë aktive. Sigurisht. Do të kujtoj që drogat forta, trafikim që vjen nga vendet e Amerikës Latine, kryesisht nga Ekuatori. Dhe ideja është që lënda narkotike pasi vjen këtu, përpunohet dhe shpëndahet pastaj për tregun e Bashkimit Evropian. Dhe pikërisht për këtë shkak, jo për trafikimin e kanabisit, por për trafikimin e drogave të forta, organizata ku bën pjesë dhe Balili është vendi në survejimin e autoriteteve amerikane të luftës kundër drogës. Kurse gjatë tjetër që do të theksoj është që policia e shtetit, përveç dosjes që e ka çuar një 2 muaj para se publikoi rasti Balili, pra se të kapën ngarkesa me 700 kg në ishullin Zakim thon, pra ngarkesa u kap në 8 maj, në 4 mars, pra 2 muaj para, policia e shtetit ka depozituar një dosje në prokurorinë e krimit të rënda, dosja numër 88, më sa e kujtoj numrin e protokollit të saj, në lidhje me këtë organizatë kriminale. Dhe përveç saj ka depozituar dhe një dosje tjetër për shkaqe të sekretit hetimor, edhe pse në fakt unë me këtë punë e sekretit është bërë çik kini parasysh pilot italian u larguar për Itali, ku i qet. Telefonat janë akoma në prokurori. Sigurisht janë në laboratorin, vazhdojnë të jenë aty. Por do të theksoj që kjo dosje e re, që ishte depozituar në prokurorinë e krimit të rënda dhe ndjenin time prokuroria ka filluar veprimet, ka të bëjë me një grup personash, pjesëtar të administratës shtetërore, pjesëtar të agjencive zbatimit ligjit,
u përfshihet që nga policia edhe deri te shërbimi sekret, të cilët akuzohen se kanë bashkëpunuar me Kelmen Balirin, kanë dhënë informacion atij për lëvizjet që kanë bërë skuadra operacione speciale për ta arrestuar, kanë lehtësuar pra qarkullimin e tij, e kanë ndihmuar, e kanë favorizuar, pra i gjithë ky grup bashkëpunëtorësh që e ka bërë kaq të vështirë kapin e tij, pra ka një identifikim kush janë ky, nuk ka arrestime deri tani, me sa duket pritet që kjo gjë të ndodhë masi prokuroria të siguroi flet arrestet në gjykat dhe masi të jenë grumbulluar të gjitha provat e duhura, por po them edhe një herë që është një dosje e cila është depozituar dhe kemi një grup personash pjesëtar të administratës, të cilët të administratës shtetërore dhe të agjencisë së zbatimit ligjit, të cilët kanë ndihmuar Balilin të shpëtojë arrestimin. Që të them tek pyetja e që bëri pak më parë, zakonisht policia shqiptare në raste që kanë peshë, ku kemi të bëjmë me krime të rënda apo me element të rëndësishëm të organizatave kriminale, vendos shpërblim. Shpas shpërblim, po. Dhe shpërblimi bëhet publik. Ka dhe raste kur shpërblimi nuk bëhet publik, dhe kryesisht të lloj shpërblimi e din inspektorët e policisë ose oficerët e policisë kriminale, të cilët dhe në bazë të shpërblimit dhe ata kanë një impenim më tepër në lidhje për ta kapur personin i cili kërkohet. Ka patur raste që shpërblimet kanë qenë deri dhe 100.000 euro, në raste të mëparshme, por në rastin konkret, unë nuk e di pse nuk është publikuar shpërblimi, di që ka një shpërblim, pra për personat që japin informacion në lidhje me vendodhjen e Kelmen Balilit, ka një shpërblim, shpërblimi po ashtu si për efektivat e policisë, ashtu edhe për informatorët e policisë, por keni parasysh që Kelmen Balili ka është një personazh i cili ka një mbështetje shumë të fortë në zonën ku ka jetuar dhe ku ka vepruar, pra ka një mbështetje në komunitet, është edhe kjo ka qenë një problem e tjera të policisë që nuk ka patur mundësi të sigurojë informacion të cilësor për të ndërhyrë në kohë dhe për ta patur Kelmen Balilin. Uroj që në vijim ky shpërblim të bëhet publik dhe për çdo qytetar i cili për shkak edhe të imazhit të Balilit që është publikuar kaq shumë në media, mund të dyshojë dhe të japë informacion. Dhe një detaj tjetër i rëndësishëm është fakti që policia e shtetit gjatë një kontrolli në banesën e Kelmen Balilit ka sekuestruar serverin e kamerave të sigurisë që ai ka patur në banesën e vet në fshatin Siar të Delvinës. Ky veprim ka më shumë se një muaj gjysmë që është bërë, por për fat keq ende pamjet, me sa di unë, nuk kanë dalë nga laboratori kriminalistik. Dhe ky veprim synohet më tepër për të parë nëse Kelmen Balili është kthyer në banesën e vet, pra ka qëndruar në banesën e vet mbas muajit maj, kur ulshua urdhri kërkim, maj vitit 2016, ulshua urdhri kërkimit, pasi po ta keni parasysh diku nga muajit tetor në dorë opozite kanë nxjerrë disa foto dhe video që pretendonte që Kelmen Balili të ishte në një dasmë në gzim familjar. Pra dhe pamjet janë sekuestruar, serveri është sekuestruar me këtë ide për të parë që nëse nga muaji maj i vitit 2016 dhe deri momentin që janë sekuestruar kamerat në muajin dhjetor të vitit 2016, gjatë kësaj periudhe kohore a është kthyer në banesë, a ka qëndruar në banesë ky person apo jo, në mënyrë që të shikohet pastaj edhe fakti tjetër për të pse ai nuk është bërë e mundur të arrestohet gjatë të ndërhyrjes policore. Përtej grupit personave që mund të kesh shkaktuar rrjedhje të informacionit apo bashkëpunim me Kelmen Balilin, rakordimi institucioneve ka qenë okay në këtë rast apo ka ndodhur ajo që kemi përmendur dhe shumë herë tjera apo nuk është i nevojshëm? Shikoj, për shkak të sensibilitetit që ka marrë kjo çështje dhe sidomos mbas ndërhyrjes së ambasadorit amerikan Donald Lu, agjencitë së zbatimit ligjit, shërbimi informativ, prokuroria dhe policia i kanë përmirësuar së ndjeshmi veprimet e tyre, bashkëpunimin e tyre në lidhje me këtë çështje, si thashë, ne për shkak të interesit, por është edhe çështje profesionale, se cili nga shërbimet kërkon që të jetë ai i pari që ta ketë mundësinë dhe ta marrë ai suksesin e arrestimit të këtij personazhi. Ka patur probleme derisa ka ndodhur kjo gjë, pra nuk ka qenë një bashkëpunim ashtu siç duhet të jetë. Më tepër ka qenë skuadra operacionale dhe policia kriminale që kanë synuar në të mbledhë informacion dhe të ndihmojnë në arrestimin dhe të organizojnë pra operacionin për arrestimin e tij. Nga momenti që ka dalë ambasadori amerikan dhe mbrapa, është intensifikuar ky bashkëpunim. Sot nuk është më çështje bashkëpunimi,
Pra, nuk është më çështje bashkëpunimi institucionës, institucionet nuk po ndërthurën me njëra tjetër, nuk kombinojnë informacionet që të marrin, si shërbim informativ, ashtu dhe policia shtetit, apo prokuroria në përmjet hetimeve që kryen ajo, por fakti që ai nuk është kapur për kaq kohë, fakti që ai ka mundësi të mëdha materiale, pra të shpëtoj arrestimit, ka një rrjet shumë të mirë organizuar, i cili e ndihmon të bëj lëvizje nga njëri vend në tjetrin, ka shumë baza nga të cilat ai mund të lëviz shpesh dhe mund të ndryshojë vendodhjet e tij, siç thash ka dhe resurse të mëdha dhe ka patur dhe mbështetje, pra mbështetje sepse ka qenë në funksione zyrtare, dëshmon që nuk është e lehtë që të kapet, por sigurisht nuk është e pamundur. Nëse sjellim ndërmend vetëm rastin e para disa ditëve, arrestimin në Vlorë i atij të riu që bëri masakrën në plazhin e Vlorës, keni parasysh ai kishte qëndruar për më shumë se 3 vjet në Vlorë, pa mundur të kapej nga policia, por sigurisht duke qenë kujdesshëm në lëvizjet e tij. Dhe në këto kushte, kur mungon informacioni, është shumë e vështirë që ta kapësh. Por gjithsesi, nuk është e pamundur, duke patur parasysh të gjithë këtë lloj presioni që po bëhet ndaj policisë, nga është presion që bëhet nga opinioni publik, presion që bëhet nga media, presion që bëhet nga partnerët, dhe sigurisht është një detyrë që nuk mund ta bëj për mendimin tim e vetme policia e shtetit, e cila ka besoj që nga muaj shtator dhe mbrapa që është nën presion që qëllimisht nuk kërkon të arrestoj. Pra, policia akuzohet që qëllimisht nuk kërkon të arrestoj, dhe ndërkohë nga ana tjetër, mos arrestimi ka çuar në një përballi akuzash të ndërsjellta, madje dhe mes aleatëve të majorancës, të cilët ja hedhin përgjegjësinë njëri tjetrit se me kë ka lidhje Balili, kush e ndihmon Balilin, pse s'arrestohet Balili. Për mendimin tim, ka një moment në të cilin duhet ndalohet kjo lloj akuzat të ndërsjellta, të gjithë aktorët, nëse janë vërtet të interesuar që ky person të vihet në bankën e të akuzuarve, që për mua është më rëndësishëm hetimi sesa ky, ky mund mos kapet sot, mund kapet për një muaj, për 2 muaj, për 3 muaj. Hetimi duhet vazhdoj. Por nëse hetimi dhe dosja plotësohet, atëherë del në plan të dytë arrestimi i tij. Megjithatë, nëse të gjithë aktorët në këtë histori kanë seriozisht të punën e Balilit dhe të gjithë janë të interesuar që ky të arrestohet dhe të vihet në dispozicion të drejtësisë, atëherë ata duhet ta ndërpresin lumin e akuzave të ndërsjellta ndaj njëri tjetrit, duhet të bashkëpunojnë, nuk ka nevojë që të çojë ministra të të njëjtës qeveri që ja hedhin fajin njëri tjetrit. Ndërkohë janë direkt ministrat e linjës që duhet të merren posaçërisht me këtë ngjarje. A ka patur nga maj, pra nga 10 maj kur policia greke bëri atë deklaratën e famshme në lidhje me organizatën kriminale dhe deri sot çedime? Sigurisht i ka patur, se prandaj ai i ka shpëtuar 8 operacione të paktën deri tani për arrestimin, dhe nuk janë pak, janë 8 operacione të njëpasnjëshme. Fakti që ai nuk është kapur dhe fakti që ka patur informacion se ai ndodhej në këto vend qëndrime dëshmon që policia nuk është se ka qenë fare pa informuar, ka punuar, por është gjithmonë një hap mbrapa lëvizjeve që bën Klement Balili. Ministri i Drejtësisë ka deklaruar se vllai Klement Balilit ka investuar në strukturat e Lëvizjes Socialiste për Integrim. E shikon një gjë të tillë si kompromentim? Shiko, pikërisht unë këtu e nisa. Dhe e kam shpjeguar edhe herë të tjera dhe për të mësuar shumë kohë nuk dua t'i kthehem shumë asaj. Është fakt që Klement Balili është një njerëz, si thash pak më parë, shumë i rëndësishëm në komunitetin ku vepron. Pra në zonën e Sarandës dhe Delvinës. Është një njerëz që ka biznese, bashkë me familjarët e tij. Ajo është tjetër gjë, pastaj është punë e prokurorisë, ai provon dot që janë të këtij apo jo, por ka biznese, ka me 10 njerëz të punësuar, pra që ushqejnë mbajnë familjet e tyre duke punuar për familjen e Klement Balilit, po ashtu është një njerëz i cili ka ndikim të madh, pra në politikën lokale, ashtu dhe në shoqëri. Pra në zonën ku vepron, sepse ka patur pozicione të rëndësishme, ka qenë drejtori i patentave fillimisht, pra në vitin 2013 dhe në 2014-ën dhe pastaj ka qenë drejtori i transportit në një qytet i rëndësishëm. Saranda nuk është një qytet i vogël, vend është një qytet i rëndësishëm. Dhe së dyti, familjarët e tij kanë pozicione, pra të rëndësishme për pushtetin vendor lokal atje. Nipi i vet është drejton njësinë, pra një nga 61 njësitë vendore. Dhe është kryebashkiaku i Delvinës, dhe pavarësisht të gjithë këtyre,
Pra të gjitha këto të shojnë në një konkluzion. Është njëri që ka mbështetje, ka ndikim, që është përfshirë fushat, që ka arritur rezultate të suksesshme, pra ka ndikuar në fushat, sepse ka marrë rezultat, pra mjaft të suksesshme, ka marrë një bashki me rezultat 72% votave. Mm-hmm. Por deri në momentin që nuk ka një vendim gjykate të formës prerë, pavarësisht dyshimeve, informacioneve që kanë sjell policia greke, shërbimi antidrog amerikan, policia shqiptare, ky qytetar prezumohet i pafajshëm dhe ky është problemi i bizneseve, që edhe ju tha pak më parë, tentativës që bëri prokuroria për të sekuestruar kompleksin turistik Santa Coranta, që është një nga më të mirët, për më shumë më mirë në Shqipëri, dhe është aty është regjistruar ajo kronika e famshme ku i gjithë opinioni ka përqendruar vëmendjen sepse aty ka qenë kryetari i Kuvendit, ka qenë ministri i Financave që është sot në detyrë, ka qenë një deputet shumë i rëndësishëm në atë kohë që ishte një bashkëpunëtor më të afërt të kryeministrit dhe po ashtu ishte edhe kryetari i bashkisë së qytetit të Sarandës. Pra, kjo ka krijuar atë imazhin që ka opinioni sot. Por do ta kemi dhe jo më kot po e theksoj këtë gjë që interferimi politik ka një limit dhe në këto momente kur është bërë kaq e madhe kjo histori, është bërë kaq publike, ka kaq shumë presion brenda dhe jashtë vendit dhe lëvizja e fundit që ka bërë kryetari i Kuvendit me kërkesën për të thirrur pra drejtuar presidentit për të mbledhur Këshillin e Kombëtar të Sigurisë, synon pikërisht këtë gjë, ti heqi ti personi mbështetjen politike dhe imunitetin politik në mënyrë që agjencitë e zbatimit të ligjit ta kenë më të lirë, pra ta kenë më të lehtë për ta kapur. Por si thash, ky person dhe grupi i tij ka një infrastrukturë të madhe financiare, burime njerëzore që e bën të vështirë arrestimin e tij. Sigurisht nuk ka asnjë gjë të pamundur, nuk ka asnjë gjë të pamundur. Unë uroj që kjo të ndodhë sa më shpejt, por dhe madje parashikoj se prandaj po bëhet gjithë ky presion që kjo çështje të mos zgjas, sepse nëse nuk do të kapet deri në prag të zgjedhjeve, t'jeni të sigurt që kjo histori nuk ka për të harruar, por do të shfrytëzohet në fushatën elektorale dhe do ketë akuzat të ndërsjellta edhe politikisht, si akuzat që i bën policisë shtetit, pse se ka, sepse nuk është vetëm policia e shtetit që i merr, ashtu edhe nga krau tjetër, akuzat që bëhen për forcën politike ku ai ka përfaqësuar dhe mbështetjes që pretendohet se ai merr po nga kjo forcë politike. Përfshirja e autoriteteve besoj amerikane dhe fakti që agjentët e shërbimit antidrog janë rishfaqur sërish në Shqipëri në lidhje me këtë çështje, informacionin që ata kanë dhënë, mbështetjen që ata kanë dhënë, deklarimi i ambasadorit dhe daljet i Haftazi është një nuk tre herë por tre emra është folur gjithsej nga ambasadori amerikan me sa kujtoi unë në këto 20 vitet e fundit të botës krimit dhe sa më tepër takimi që deputeti Vasili tha sot që është bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga kryetari i Kuvendit dhe ku i është kërkuar kryetarit të Kuvendit që të insistoj në arrestimin e këtij personi, dëshmon që tashmë situata është krejt e kundërt nga ajo që ka qenë në fillim dhe sot nuk ka asnjë pengesë të paktën të dukshme, sepse pengesat e vërteta ne do t'i marrim vesh kur ajo dosje që thash pak më parë, që ka shkuar në prokurinë e krimit të rënda, të publikohet dhe të marrim vesh kush janë personat brenda radhës të administratës apo agjencisë së zbatimit të ligjit që kanë ndihmuar Klement Balilin të shpëtojë arrestimin dhe të qëndrojë kaq gjatë në liri. Edhe na ju faleminderit që ishim në studio sot. Faleminderit ju. Faleminderit. Mirë, shkojmë tani në publicitet. Kthehemi pas pak, na ndihni.